Burime, faleminderit për mirëkuptimin, por duhet ta bëjmë të lidhje me kolegën Hortensa Budlla nga Belgjika, që në fakt nesër, siç po flisja me kolegun dhe mikun ton Albi Xhunga, sepse nga ai mori informatat për numrin e madh të zgjedhjeve që nesër do kenë qytetarët e Belgjikës, ka votime veç Parlamentit Evropian, votime për qeveri dhe votime për komuna. Por i kthehemi tek ajo, Burime, ekstremi djathtë. Shiko, unë dua ta relativizoj vërtet sinqerisht pushtetin ekstremit djathtë në këto zgjedhje evropiane. Kemi përshtypjen se po e friksojmë shumë veten Evropë, edhe Macroni po exageron shumë. Është normale sepse duan vota, por këto zgjedhje nuk kanë një rëndësi të madhe. Këto zgjedhje kanë rëndësi financiare për partitë. Në çdo post në Parlamentin Evropian i sjell para partive. Si puna sot në Shqipëri, Basha që merr $1 milion, me qënë se PD-ja financohet nga vëndet parlament së zgjedhjet e kaluara. Por nga ana praktike, nuk mund të friksojmë. Pse? E para se pse sot në Parlamentin Evropian ekziston gjithmonë mundësia, si në kaluaran, e një koalicionit të madh, grande koalicion, që është midis djathtës dhe të majtës. Kështu që nuk ka asnjë shans për ekstremet të kenë akses. Dyta, Parlamenti Evropian është një parlament që nuk ka një fuqi normale parlamentare. Fuqin normale parlamentare në Evropë sot nuk e ka parlamenti, nuk e ka komisioni. E ka Këshilli Evropian, pra e ka bashkësia e kryetarëve të shteteve dhe qeverive. Ata vendosin. Nëse njëzë nuk e dim, Parlamenti Evropian nuk mund bëja asnjë ligj. Është parlamenti i vetëm në botë që nuk ka të drejtë për ligj. Ka drejt të diskutoj për ligjet që i çojnë, direktiva që çon komisioni se iniciativa të gjore ja çon Këshilli i Evropës, por Parlamenti Evropian nuk mund propozojë një ligj. Është parlamenti më bizar në botë. Kështu që nuk luhet në Parlamentin Evropian në ardhmën e Evropës. Luhet në çdo parlament lokal, kombëtar. Pra këto zgjedhje kush rreziku është se nëse ka një tendencë në rritje të ekstremit djathtë, kjo tendencë pastaj mbrapa mund të konfirmohet në zgjedhjet lokale të çdo vendi. Aty po, aty merr fund Evropa. Nëse në çdo vend ekstremi djathtë është në fuqi, sepse pastaj ata mbrapa do të jenë po ashtu edhe pranishëm në Këshillin Evropian, ku bëhet ndihmarrja. Dhe pa që do të them. Gjë dytë që do të them, si po shikoj pak lajmet e sot, Gjermania që po vendos kontrollet, nëse e pak, në përkufin, për të kryzuar rizikun terrorist në kuadrin e euros, që zhvillohet në Gjermani, është se për shqiptarët ka mund vërtet si gjens shumë frikë se me këto që po ndodhin, me këtë rritje po ashtu të ekstremit djas, përse për këtë hapsirës europiane, ka një qëllim, të gjithë janë bashkuar në frikë, është nxjerrje nga hapësira Schengen e vendeve që nuk janë vende europiane.